Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani gjende në Albaç në Austri në një forum, dërsa Kryeministri Albin Kurti bashkë me Ministrën e Jashtme Donika Gërvalla në një tjetër forum strategjik në Bled të Slovenisë. Para disa ditësh Kurti ishte një darkë formale i ftuar në Athinë të Greqisë. Këto kanë mbetur format e vetme ku liderët e Kosovës mund të takojnë liderët evropianë e botror. Përveç brenda marginave të takimeve të tilla, udhëheqësit e Kosovës nuk kanë pasur përkohësh vizita apo pritje dhe takime bilaterale. E gjitha për shkak të masave shtrënguese që janë vendosur qeverisë së Kosovës nga Bashkimi Evropian. Më vonë kushtet u pranuan, por masat shtrënguese mbetën, me që BE tani kërkon implementim të plotë të hapave deeskalues në mënyrë që të tërhiqet nga masat e vëna. Ish-ministri i jashtëm i Kosovës Petrit Selimi e ka shprehur këtë shqetësim të izolimit në profilin e tij shumë aktiv në platformën X. Një konferencë në Athinë, një tjetër event i parvjetshëm në Albaç, i treti në Bled. Diplomacia jonë tani është reduktuar në pjesëmarrje në panele ex-officio në seminare e samite shumë palëshe. Ska vizita bilaterale të rëndësishme strategjike, zero vizita në secilin kontinent e izoluar në shtëpi, shkruan Selimi në X.